Prokuroria e posaçme ka përfunduar hetimet dhe dorëzon në gjykat dosjen për katër të pandehur të akuzuar për korrupsion aktiv në zgjedhjet e 14 majit për Bashkinë Shkodër. Të pandehur janë marrë Ergys Ivzniku, drejtori i Drejtorisë Ekonomike Arsimore, Petri Dyli, teknik i shërbimeve në Drejtorinë Ekonomike Arsimore, Mihil Volaj, specialist i financës në Drejtorinë Ekonomike Arsimore, si dhe Arvit Bushati, drejtori i ujësjellës kanalizimeve. Në muajin maj, ata u kapën në një fugon me 50 pako me ushqime që dyshoheshin se do të shpërndaheshin në disa familje në shkëmbim të votës për kandidatin e rithemelimit Bart Spahia. Nga hetimet rezultoi se porositësi i pakove ushqimore ishte drejtori ujësjellës kanalizimeve në Bashkinë e Shkodrës, Arvit Bushati.